private është një drejtë themelore e njeriut. Por sistemi komunist në Shqipëri e zhduku pronën private. E gjithë djersa e qytetarëve në 50 vjet ishte investuar në ndërmarrje shtetërore. Në vitet e para të demokracisë, shteti premtoi që pasurinë e akumuluar gjatë diktaturës do t'u shpërndante në mënyrë të barabartë të gjithë qytetarëve. Por kur premtimi rezultoi në një dështim spektakolar, prona u shkatrua. Ekonomia u varfërua më shumë, qytetarët nuk morën asgjë. Ndërsa një grush njerëzish u pasuruan brenda natës. Ky dokumentar tregon historinë e bonove të privatizimit në Shqipëri. Jemi në qendër të Tiranës, në mesin e muajit korrik. Vendi duket se ka harruar bllokimin e rënd ekonomik gjatë muajve të pranverës për shkak të koronavirusit. Tregjet kanë filluar të ringjallen pak e nga pak. Ndër 10 tregje që ka Tirana, më i çuditshmi është ky që ndodhet mbrapa Bankës së Shqipërisë. Është një treg informal i këmbimit valutor. Qytetarët e njohin me emrin tregu i dollarit. Bashkë me eurot, dollarat dhe monedat e tjera të huaja këtu, këmbet edhe një monedhë nga më të çuditshmet në botë. Nëse shikoni me vëmendje kambistët, mbajnë në duar disa tufa letrash që kanë formën e lekut, por janë më të mëdha. Këto janë të famshmet, bonot e privatizimit. Janë letra me vlerë që shteti shqiptar i emetoi para 25 vitesh. Ato janë mbetje të një politike të dështuar. Këto letra me vlerë janë një histori e trisht se si politika është tallur me qytetarët. Do të kthehemi pas në kohë për të njohur fillimisht me historinë e bonove të privatizimit. Në shkurt të vitit 95, presidenti i Republikës në atë kohë, Sali Berisha, nxori dekretin për emetimin dhe shpërndarjen e bonove të privatizimit. Ky dekret ishte piknisja e kësaj historie. Në popull, ato njihen me termin letra me vlerë. Nga vitin 94-95, dolën të parat lekët e privatizimit për të përndjekurit politik dhe pastaj bonot e privatizimit për gjithë popullsinë që kishte qenë mbi 18 vjeç në periudhën e para vitit 90. Kishin kaluar 4 vjet nga ardhja në pushtet e Partisë Demokratike. Ishin vite kur Sali Berisha kishte pushtet absolut. Ndër premtimet e panumërta për ta bërë Shqipërinë si gjithë Europa, për ta modernizuar dhe për ta zhvilluar ekonomikisht, Berisha nxori edhe premtimin e shpërndarjes së pasurisë shtetërore tek të gjithë qytetarët. Emetimi i bonove të privatizimit kishte për qëllim t'i bënte shqiptarët pronar të ndërmarrjeve shtetërore, pas më shumë se 50 vjetësh kur u ishte mohuar prona private. Synimi kryesor i emetimit të bonave të privatizimit nga qeveria shqiptare dhe shumica e qeverive të vendeve ish komuniste që u futën në rrjedhat e ekonomisë tregut dhe shoqërisë së lirë mas vitit 1990, ishte rikthimi pjesërisht apo sa mund të ishte e mundshme i pronës të krijuesit e vet. Bashkimi i tyre, pra shndërrimi i bonove të privatizimit apo lekëve të privatizimit, të dyja mund të përdoren si terma, krijon të mundësinë që punëtorët merrin diçka nga pasuria e trupëzuar, e shndruar në ndërmarrje shtetërore gjatë periudhës së regjimit komunist. Në ato vite, termi bono privatizimi dëgjohej her pas here nga shqiptarët. Nga pjesa më e madhe e popullsisë, ishte vështirë të kuptojë se çfarë ishin bonot e privatizimit, ose më mirë të themi, të kuptojë përfitimi afatgjat i tyre. Shqiptarët ishin akoma të hutuar nga ndryshimi i sistemeve. Nga një ran ishin mbrojtur në ideologjinë komuniste dhe ndërkohë duhet të përballonin jetën me praktikat e sistemit kapitalist. Rregullat e tregut të lirë dhe investimet afatgjata në biznes ishin thuajse të panjohura. Pak shqiptar kishin kulturë ekonomike në atë kohë. Shteti komunist kishte luajtur rolin e menaxherit suprem dhe të planifikuesit të çdo sfere të ekonomisë. Qytetarët kishin qenë thjesht punëtor dhe zbatues të planeve të punës që vinin nga lart. Në këtë kaos e sipër, atyre ju shpërndajnë edhe bonot e privatizimit.
Kjo ishte një lëvizje destinuar për të dështuar. Pretendimi ishte utopik nga ana e qeverisë demokratike. Le të shpjegojmë fillimisht se çfarë ishin bonot, cili ishte qëllimi i tyre dhe kush i përfitonte. Bonot e privatizimit ishin një lloj paraje. Ishin monedha dhe mund të quheshin të barabarta me paranë. Por ato nuk mund të përdoreshin në treg për të bler çfarëdo lloj malli. Pra, nuk mund të dilje në treg dhe të blije me bono një makinë, një shtëpi apo ushqime dhe rroba. Përdoreshin si para emetuar vetëm me përdorim të kufizuar në privatizim. Nga pikpamja e detyrimit të shtetit ndaj atij që mban një letër me vlerë është njësoj si monedha. Pra u bë një vlerësim i praafërt i gjithë pasurisë që të shkonte në privatizim dhe ato pasaj u ndanë letra me vlerë sipas ndërmarrjeve përkatëse dhe sipas individëve përfitues. Ekonomia shqiptare duhej të privatizojë, pra të shkëputej nga komunizmi, jo vetëm teorikisht, por edhe fizikisht. Por ky proces privatizimi ishte shumë kompleks. Në Kushtetutën e Shqipërisë të para vitit 90, aktiviteti për të bërë biznes ndalohej me ligj ose dënohej me ligj. Pra, Shqipëria konsiderohet si një nga vendet më të mbyllura dhe njëkohësisht vendi që kishte shkallën më të lartë të pronësisë shtetërore dhe që kishte si thuaç nivelin më të ulët të biznesit privat. Gjithçka që prodhoi në Shqipëri deri në vitet 90 dilte nga ndërmarrjet të caktuara shtetërore. Këtu futeshin fabrika, uzina, punishte, kombinate, njësi tregtare, transporti e të tjerë. Shteti prodhonte gjithçka, që nga artikujt më të vegjël, si këpucë, sapuni, karamelet, lapsat, e deri tek mallërat e industrisë si çeliku, hekuri e çimentoja. Pas vitit 90, këto asete shtetërore i rëndonin mbi kurisë qeverisë demokratike. Në pjesën më të madhe, ato ishin ndërmarrje gjysmë të shkatruara që dilnin me humbje. Ndërmarrjet shqiptare, pas hapjes së Evropës juglindore që filloi reforma drejt ekonomisë së tregut, ishin jo konkurruese dhe filluan të humbisnin tregjet dhe humbja e tregjeve krijoi një barë të rëndë sociale dhe buxhetore. Për fat keq një pjesë e këtyre ndërmarrjeve ose pasurive të përbashkëta, më mirë të themi, ishin ose në proces degradimi, për arsye të njohur ato të mos qenies në punë për një kohë të gjatë, ose në proces grabitje. Nga njëra anë, shteti shqiptar duhej me patjetër t'i kalonte ndërmarrjet privatit. Por nga ana tjetër, qytetarët nuk kishin asnjë mjet financiar për t'i bler ato. 99% e shqiptarëve mendonin për bukën e gojës deri në ato moment. Atëherë, shteti vendosi që të gjithë të merrnin pjesë falas nga kjo pasuri. Por në vend që secilit individ t'i jepej një pjesë fizike, një magazin, një makineri apo një linjë prodhimi, atij do t'i jepej një bono privatizimi. Ideja ishte që këto ndërmarrjet vogla dhe të mesme në valën e parë të privatizimeve të shiteshin pa lek, pra në kuptimin pa likuiditet fizik nga ana e publikut, pra njerëzit do të ofroheshin pa shpërblim bono privatizimi. Shteti shpresonte që bonot e privatizimit do t'i shtynin qytetarët të bëheshin aksioner dhe privatizonin ndërmarrjet duke i kthyer ato në biznese private. Sepse askush nuk guxonte me para në dorë të blinte një ndërmarrje të shkatruar. Shpresa ishte shumë e madhe që përmes këtij procesi këto ndërmarrje të bëheshin, të ristrukturoheshin, të bëheshin konkurruese në treg, të kualifikonin fuqinë punëtore, të ishin kontribuese qoftë në zhvillimin e brendshëm, qoftë rritjen e fuqisë eksportuese dhe konkurruese të ekonomisë kombëtare në vendet e rajonit. Privatizimi si proces ndahej në 3 faza. Në fazën e parë, u privatizuan njësi shumë të vogla tregtare, si farmaci, ginkaleri, dyqane fruta perime, ushqimoret e të tjerë. Kjo fazë u realizua me sukses dhe përfundoi shumë shpejt. Secili shitës që punonte në këto dyqane, i bleu ato dhe i ktheu në biznes privat. Në këtë fazë, nuk u përdorën bonot e privatizimit. Ato do të përdoreshin në 2 fazat e tjera. Faza e dytë e privatizimit do të ishin ndërmarrjet e vogla dhe të mesme, ndërsa faza e tretë do të ishin ndërmarrjet e mëdha ose të quajtura strategjike. Kryesisht kishte bënte me sektorin e industrisë.
patjetër tregtisë, po jo të njësive të vogla me pakicë të tregtimit, por bëj fjalë për ndërmarrje tregtare të mëdha ose ndërmarrje prodhuese. Emetimi i bonove të privatizimit u bën nga Banka e Shqipërisë sipas përcaktimeve të Ministrisë së Financave, ndërsa shpërndarja ju ngarkua ish Bankës së Kursimeve. Shpërndarja e bonove të privatizimit, sipas burimeve të Ministrisë së Ekonomisë, filloi në muajin korrik 96 dhe më pas, në vitin 99, afati i përdorimit të tyre u shty deri më 31 dhjetor 2005. Sipas metodës së privatizimit masiv, njerëzit blenin aksione të shoqërive shtetërore në shkëmbim të bonove të privatizimit që ata zotrojnë. Kështu, metoda e privatizimit masiv ndjek parimin, shpërndarje e pasurisë tek ata që kanë kontribuar në krijimin e asaj. Tani vim tek pyetja tjetër, se kush do të përfitonte bono privatizimi. Do kishte të bënte me moshën kryesisht se sa me të qenit ose jo në punë, pasi përfitimi i tyre nuk ishte të bënte me statusin i punësuar ose i papunë, por më shumë me moshën pas një date të caktuar. Pra do të kishin mbushur 18 vjeç. Nuk kishte lidhje punëtor, punojës, punojën kryeministri apo punojën fermë. Të gjithë ishin njësoj, pra ishte shpërndarja sipas moshës, se para 90-s nuk ishte as papunësi. Pra shpërndarja bonove bëj sipas moshës. Ky libër i vogël është nga studimet e para në vend që është bërë mbi përdorimin e bonove në Shqipëri. Ne do t'i referohemi këtij studimi për të njohur me disa statistika rreth procesit të përdorimit të bonove. Aty gjejmë numrin e saktë të qytetarëve që përfitonin bono privatizimi në Shqipëri, të ndara në 3 fasha. Kategoria 50 vjeç e lartë përfitonin 182.706 persona. Kategoria 30 deri në 50 vjeç përfitonin 390.988 persona. Kategoria 18 deri në 30 vjeç përfitonin 493.752 persona. Në total, 1.067.446 persona përfitonin bono privatizimi në Shqipëri. Ata që ishin më të rinj dhe kishin kontribuar më pak në ekonomi, përfituan më pak bono. Ata që kishin punuar më shumë, merrnin më shumë. Kështu, grupi moshës së vjetër, ata mbi 50 vjeç, morën 20.000 bono privatizimi në draftin e parë dhe 80.000 në draftin e dytë. Mosha 30 deri në 50 mori 15.000 në draftin e parë dhe 60.000 në të dytin. Mosha 18 deri në 30 mori 10.000 në draftin e parë dhe 40.000 në të dytin. Këtu, bënin përjashtim ata që kishin marrë prom private në valën e parë të privatizimit, si dyqanet e vogla, farmacitë e berberhanet. Po ashtu, bënin përjashtim ata që kishin përfituar tokë bujqësore në bazë të ligjit 7501. Kategoria që përfitonte bono privatizimi ishin kryesisht ata që kishin punuar në prodhim industrial, si në industrinë e lehtë ushqimore dhe tekstile, ashtu dhe në industrinë e rëndë. Por, edhe kategoritë të tjera si mjekët, mësuesit dhe ushtarakët. Modeli i privatizimit të pronës shtetërore me bono privatizimi nuk ishte një shpikje shqiptare. Ajo u bazua në praktikën e vendeve të tjera ish-komuniste si Çekia, Polonia, Bullgaria e shumë të tjerë. Kryesisht modeli u bazua në eksperiencën çeke, por jo vetëm, pra u morë një pjesë e eksperiencës çeke, u morën edhe eksperienca të vendeve të tjera, kryesisht të ish bllokut sovjetik, pra nuk pati një eksperiencë të pastër shqiptare. Procesi i përdorimit bonove të privatizimit në Shqipëri ka qenë një lloj Frankensteini. Pra merr një copë nga një praktik, merr një pak nga modeli çek, pak nga modeli polak, pak nga modeli armen, kirgiz, merr 5-6 modele, bashko 5 gjëra dhe krijon një model shqiptar pas një lloj lidhje me atë çfarë ndodhte në Shqipëri ose çfarë pritshmërie kishte, po themi, ekonomia shqiptare, publiku shqiptar. Marrja dhe përzierja e modeleve nga jashtë u bë me një lloj nxitimi dhe pa llogaritur as pak realitetin shqiptar. Kopimi i reformave nga vende të tjera, qoftë edhe në këshilla për presionin social financiar ndërkombëtare, ka një risk shumë të madh për të dështuar, sepse mënyra se si sillet një mbajtës i letrës me vlerë në një vend të Europës lindore, Poloni, Çeki, Hungari apo dhe mënyra se si sillet në Shqipëri krijon atë dallimin e madh.
Kur dekreti i presidentit erdhi në parlament për miratimin e emetimit të bonove në mars të vitit 95, pati një kundërshtim nga opozita socialiste. Nëse hedhim një sy seancave plenare të zbardhura të asaj kohe, shohim që një numër i madh deputetësh e quanin të nxituar këtë hap të qeverisë, sepse emetimi i bonove po bëhej pa një strategji të mirëfillt. Ata kërkonin mekanizma shtesë, të cilët do të garantonin se ky proces do të kishte sukses. Ja çfarë diskutoi aso kohe. Unë në emër të grupit jam dakord të futet në program, siç u fut. Por kam kërkesën që për strategjinë e privatizimit, e paraqitur nga qeveria dhe dekreti për bonot, të diskutohen në të njëjtën kohë. Nuk them në një ditë, por të jenë diskutime të përbashkëta sepse nuk mund të flitet për bonot nëse nuk kemi përcaktuar strategjinë e privatizimit. Kundërshtimet nuk ishin vetëm nga socialistët, por edhe nga kampi i djathtë, madje nga themelues të Partisë Demokratike. Disa prej tyre e shihnin të papranueshëm që emetimi i bonove po bëhej me dekret presidencial dhe jo me ligj të posaçëm. Si mund të votohet për një dekret i cili ka gjithsej 5-6 faqe dhe të jep një strategji të plotë të gjithë industrisë së madhe shqiptare në 2 faqe letër? Kjo është mungesë serioziteti. Pse e ka të nevojshme qeveria të shkojë te presidenti? Pse i duhet të shtojnë hallkat? Valli mungon qeverisë besimi në parlament? Pse ka nevojë kjo qeveri për të ardhur te grupi i saj parlamentar për një pasaportë diplomatike presidenciale? Nuk e kuptoj. Ajo që është e rëndësishme është se mungon një koncept i përgjithshëm për privatizimin. Ligji duhet të fiksojë ca instrumente që si kemi, një borës për t'i grumbulluar këto parat. Rregullat për t'i grumbulluar parat, kush do i grumbullojë? Çfarë kapitali duhet ketë në bankë? Kush është depozitari i këtyre, por një sër elementesh teknik që sot që flas nuk janë. Imagjinohen atë kohë që nuk ishte pothuajse e pamundur. Dekreti presidencial u miratuar në parlament dhe hyri në fuqi. Menjëherë, filloi shpërndarje e bonove. Ato dolën në prerjen e 10.000, 15.000, 20.000 dhe 40.000. Sipas studimit që ka bërë profesor Fatmir Mema në vitin 97, vlera totale e bonove që qeveria do të shpërndante qytetarëve ishte 72 miliard e 288 milion e 300.000 lekë të reja. Bashkë me letrat me vlerë për privatizimin që u ishin dhënë të përndjekurve, totali shkonte në 89 miliard e 395 milion lekë. Me një sasi të tillë në bono privatizimi, qytetarët duhet të blinin pronën industriale shtetërore. Por, në fakt jo e gjithë kjo sasi u shpërnda. Në transhin e parë, u shpërndan vetëm 20% e tyre dhe menjëherë filluan ankandet për privatizimin e ndërmarrjeve. Në fazën e parë, kur u përdorën vitin 96 deri 1999, kur u privatizuan me këtë mekanizëm 98 ndërmarrje, mendoj se ka qenë një fillim i mbar. Vlerësohet se rreth 98 ndërmarrje janë privatizuar në këtë mënyrë dhe diku 10% e bonave të emetuara janë përdorur. Në tetor të vitit 95 deri më korrik 96 u privatizuan 97 ndërmarrje. Askush nuk ka nxjerrë një listë të saktë se cilat ishin këto ndërmarrje si një statistik, por ekziston vetëm një listë sipas degëve të industrisë. Në këtë listë shohim që janë privatizuar me bono ndërmarrje ndërtimi, ushqimore, bujqësore, industrisë mekanike, përpunim druri, transporti, turizmi e të tjerë. Ndërkohë, nga shpërndarja e tyre në rrethe, duket se numrin më të madh e ka Tirana me 39 ndërmarrje të privatizuara, Durrësi me 10, Fieri me 8 dhe rrethet e tjera vinë në zbritje. Këto 97 ndërmarrje janë suksesi vetëm i privatizimit me bono që ndodhi në vitin e parë. Por, nga sasia e bonove të shpërndara në duart e njerëzve, u përdorën vetëm 14%. Pjesa tjetër filloi të shitej në tregun e zi. Në procedurat e ankandit të aksioneve, nuk u bazuan në ndonjë çmim të parallogaritur, sipas të cilit oferta dhe kërkesa për aksionet të shoqërisë që do të privatizohej shkojnë gjithnjë paralelisht, domethënë, gjithë bonot blejnë gjithë aksionet. Defekti tjetër ishte që nuk kishim një listë të plotë dhe të vlerësuar tamam, të vlerësuar me vlerët e tregut reale të aseteve që do privatizohet. Gjithashtu, mungoi edhe informacioni rreth ecurisë së shoqërive, situatës së tyre ekonomiko-financiare dhe planet perspektive të zhvillimit të tyre. Dhe janë llogaritë e vjetra që thonë që ndërmarrja po e zem uzina e traktorëve po kushton, ku ta diun, 50 milion $. Ndërmarrja në rastet e tregut që i nështrojnë nuk vlen fare, pse nuk vlen fare?
sepse është bosh, nuk ka më njësi prodhimi, nuk prodhon asnjë gjë nga ato të cilët mund të shiten treg, dhe ç'është më e keqja mund të ketë edhe disa para borxh në llogaritë kontabël. Kështu që kërkuesit e aksioneve nuk kishin asnjë ide për shoqërinë, për të cilën ata ofronin bonot e privatizimit për të marrë aksionet e saj. Këtu, historia e bonove ndahet në dy drejtime kryesore: se çfarë ndodhi me bonot pasi u shpërndan në duart e qytetarëve, dhe së dyti, çfarë fati patën kompanitë e privatizuara. Imagjinoni situatën e një familje shqiptare të vitit 95. Njerëzit akoma nuk e dinin çdo të thot biznes, e aq më pak se çfarë do të thotë të blije në ankand aksione të një kompanie me bono privatizimi. Kështu, gjë e parë që ndodhi ishte që ata filluan të shisnin bonot në tregun e zi me vlerë shumë të ulët. Njerëzit sigurisht me intuitën dhe natyrën e tyre praktike u prirën më tepër drejt përfitimit afatshkurtër, pra menduan, ne kemi mundësi që këtë bono ta tregtojmë, unë nuk marr vesh nga blerja e ndërmarrjes, shitja e ndërmarrjes, të presun sa të vi të dalë në treg ndërmarrja, të bëhem unë aksioner, po sa të investoj, po sa të gjeneroj fitimet e para ndërmarrja, më mirë çfarë po bëj, po e shes sot me një vlerë të skontuar, pra me një vlerë më poshtë vlerës së tregut dhe po i marr këto para, aq sa më takojnë të marr. Ajo që nuk ndodhi dot në shtet, ndodhi diçka në sektorin privat, edhe me vlerë në një mënyrë ose tjetër u krijua një bursë. Pra ata që gjithnjë më tepër e humbën shpresën për t'i përdorur ato i shisin në mënyrë simbolike, dhe vlera e letrave me vlerë vajti edhe deri në 5%, ndërsa ata që kishin likuiditete të lira filluan t'i mbledhin ato. Tregtia me bonot e privatizimit filloi të lulëzonte në tregun e zi. Kambistët bënin blerje në sasi të mëdha dhe i shisnin tek ata që donin të privatizonin diçka. Kush kishte ca para të lira në dorë, tani shkonte blende ca para të tjera në një farë mënyrë letra me vlerë, por të rishitur ka ato që realisht do t'i privatizonin ndërmarrjet. Ky ndërmjetësi nuk ka një interes këtë mes. Ky mbledh lekët këtu me 10%, ja shet atit me 15, kush është avantazhi i këtij, është i ky ka pas disa para në xhep. Kjo praktikë nga ekspertët shikohet si një skem korruptive për të fituar vetëm disa njerëz afër politikës. Bonot e privatizimit u lanë lirisht të tregtueshme mes individëve, pa nuk u bën nominative, pra që vetëm person që e përfitonte kishte të drejtën ta përdorte në emrin e tij për të blerë një aksion ose një njësi ose një pjesë, me themi në ndërmarrje që po privatizohej, por tregu u la i lirë. Pra, bonot e privatizimit në një farë mënyrë morën vlerën e pastër të paras, pra të lekut. Që pyetja bazë është, padia apo korrupsioni bëri që bonot e privatizimit në Shqipëri të ishin të tregtueshme. Në bindjen time është korrupsioni. Të tregtueshme, dhe për mua mendoj që është bërë me qëllim, sepse eksperienca lindore ishte para nesh, është bërë me qëllim që bonot të mos bliheshin me vlerën e tyre nominale, por të bliheshin të zhvlerësuara në treg. Në debatet e Kuvendit të Shqipërisë në vitin 95, deputetja socialiste asaj kohe, Ermelinda Meksi, e ngriti pikërisht këtë shqetësim. Ajo kërkonte që vlera e bonove të mbrojë me një ligj të posaçëm nga parlamenti, që ato kur të dilnin në treg të mos u humbiste vlera. Ne si parlament ka mendimin se është në nderin ton për të detyruar garancinë e vlerës nominale të bonove të privatizimit nga inflacioni i pashmangshëm, si nevojë e kohës së gjatë që do të duhet për kthimin e tyre në pronë. Një bono privatizimi vërtet mund të jetë 10 vjet punë sot, po të realizohet këtë vit, por pas 5 vjetësh mund të jetë sa rroga e një muaji. Ky shqetësim i zonjës Meksi ishte si një profeci e cila u përmbush pak kohë më pas. Bonot me të hedhur në treg e humbën vlerën e tyre. Arsyeja pse humbën vlerën nuk ishte vetëm fakti që njerëzit nuk kishin vizion për biznes, por edhe për një lojë të pisët që bëri vetë qeveria demokratike. Shteti nxori në treg bonot, por ndërmarrjet i nxori për privatizim shumë me vonesë. Bonot filluan kur ishin lekët tregtoheshin me 25 deri 27% të vlerës nominale dhe u katandisën në 1.5%. Pse? Sepse nuk u shoqërua, u hodhën bonot i qarkullim dhe nuk u hodhën ndërmarrjet.
97 ndërmarrje janë privatizuar me bono në atë periudhë dhe këtu u hodhën me vonesë. Pra, në ekonomi njihet si kërkesë ofertë. Ishte oferta e paras, para privatizimi, por s'kishte çfarë të blenin me këto para. Kështu që ato vlerësuan deri 1.5% sa pastaj tregu u mbyll. Fatkeqësia kjo është sepse në momentin që tashmë kishe në treg një ofertë jo të vogël të këtyre bonove, pra ishin disa miliona, miliarda lek në vlerën nominale të hedhura tashmë në treg, dhe ndërkohë që procesi i privatizimit ende nuk ishte filluar, kishte një presion shumë të madh në treg për t'i këmbyer. Kjo është tabela se si ka lëvizur çmimi i bonove të privatizimit në tregun e zi nga janari 96 në maj të vitit 97. Nga muaj në muaj shihet një rënje drastike e çmimit. Nga 25% e vlerës nominale, ato shkuan brenda vitit në 1.5%. Këtu duhet të bëjmë një sqarim. Vlera e bonove randishëm vetëm në tregun e zi, ndërsa në proces privatizimi ato njiheshin me vlerën 100%. Ata që arrinin të futeshin në privatizim dhe kishin informacionin e duhur për ankandet, kishin përfitime të mëdha nga kjo skemë. Ata që dinin këtë lloj loje dhe këshiftin dhe eksperiencën e lindjes, se nuk e ka bërë vetëm Shqipëria këtë lloj, e ka bërë shumë vende të lindjes, ata e dinin shumë mirë që po them unë si person mora po them 200.000 lek ose 20.000 lek. Duke i shitur me 3% po them, unë merja vetëm 6.000 lek. Atëherë ata ma blenin mua 6.000 lek dhe kur shkonin blenin ndërmarrje e përdorin për 20.000 lek. Pra, e blenin për 6 dhe e tregtonin për 20. Pra, tregu i zi bonove solli përfitime për ata njerëz që ishin afër politikës. Imagjinoni vitin 95, kur nuk ishte as internet, as televizione. Ndërmarrjet shtetërore dilin në ankande që askush nuk i merrte vesh. Vetëm disa njerëz që kishin informatorët brenda politikës, kur e merrinin vesh se do të bëhej një privatizim, shkonin dhe grumbullonin bonot në tregun e zi me vlerë shumë të vogël. Është në një farë mase krijimi një shtrese të re kapitalistësh. Një pjesë prej atyre që kanë bërë atë lojë kanë humbur, se mund të kenë dështuar në biznes. Një pjesë mbase janë dhe këta milionerët e sotshëm që kanë bërë biznese shumë të mëdha. Por unë përsëri akuzoj që të gjithë kishin informacion nga pozita ose nga opozita asaj kohe. Pra, të gjithë kishin informacion. Ishte politika e cila vendosi në logikën time të zhvasi shqiptarët për të përfituar disa njerëz. Duket sikur qeverisë asaj kohe interesonte të vononte ca kohë privatizimin e ndërmarrjeve dhe nga ana tjetër t'i shpërndante sa më shpejt letrat me vlerë. Kështu u shtrëmërua procesi i privatizimit. Tashmë punëtorët, që supozohej të bëheshin pronar të pronës shtetërore, u zhvatën nga ata që kishin fuqi ekonomike dhe politike. Në finale, e gjithë ajo, po themi, pasuria që kishin kontribuar në vite njerëzit, u këmbye në një grusht parash që mund të mbulonte disa nevoja të përkohshme. Kështu që nga një mënyrë në tjetrën mbritëm në pikën ku njerëzit me të drejtë përdorin cinismin e tyre që nga letra me vlerë i konsiderojnë letra pa vlerë. Në vend të atij qëllimi të parë që pasuria ndahet me gjithë shqiptarëve, ishte vjedhja i bëjmë gjithë shqiptarëve në një grup njerëzish. Pra ata njerëz që ishin krijuar lidhjet e caktuara me grupimet e pushtetit, me grupimet e opozitës, pozitës dhe opozitës të djeshme dhe të sotmet, janë grupimet e caktuara, gjithmonë përfitonin nga kjo lloj. Ekspertët janë të bindur se këtu kemi të bëjmë me një dështim spektakolar. Ata madje akuzojnë se procesi ka qenë i gjithë i korruptiv. Disa element që çuan procesin në dështim ishin të qëllimshëm. Po të ishin emetuar nga shteti letrat me vlerë që do të ishin nominative, ato nuk do të kishin humbur vlerën në tregun e zi. Pra secila bono privatizimi të kishte emrin e personit dhe të mos lejojë të kalonte nga njëra dorë tek tjetra. Duke mos u bërë nominative, u shpërndan me lehtësinë më të madhe me vlera qesharake. Një model të tillë ka ndjekur Polonia. Në modeli realisht më i suksesshëm që mbahet sot, do të thënë nëse flasim në historinë e kaluar, është modeli polak, i cili ishte pikërisht model nominativ, pra njerëzit nuk kishin të drejtë të transferonin bonon e privatizimit, madje modeli polak ishte tepër i institucional, sepse detyronte të gjithë përfituesit që jo vetëm të mos investonin drejt për drejt në ndërmarrje, por të investonin vetëm në fonde të investimeve. Vetëm këto fonde kishin të drejtë
ekskluzive të mblidhnin bonot e privatizimit dhe ti investonin në ndërmarrje që do të privatizoheshin. Pak rëndësi kishte nëse këto ndërmarrje ishin të mëdha ose të vogla, strategjike ose jo, të kuotueshme ose jo në treg. Po të shikoni, Polonia në mënyrë absolute nuk ka shkatruar asnjë ndërmarrje të kohës, madje janë transformuar dhe janë shtuar vlera më mbrapa pikërisht sepse u ndoq ky model rigjid në duke, por shumë efikas dhe me vlerë të shtuar për të gjithë polakët. Nëse do të kishim ndjekur një model tjetër, duke i bërë letrat me vlerë nominative, rezultatet mund të kishin qenë më të mira. Lekët e privatizimit dhe bonot e privatizimit mund të ishin të patregtueshme, siç eksperiencat çeke, mund të ishin të tregtueshme. Të patregtueshme, ti atë vlerë që merret duhet ta fusje në një ndërmarrje ose në fonde investimesh, dhe pasi ti ishe pronar si të aksioneri ndërmarrjes, në bursë kishte drejt të shisje dhe të blije. Në këtë pjesë të tretë, do të shohim anën tjetër të kësaj historie. Çfarë ndodhi me ndërmarrjet që u privatizuan me bono? Edhe ato e humbën qëllimin kryesor që kishin pasur. Ndërmarrjet që u privatizuan, pothuajse shkuan të gjitha në falimentim. Ato u shitën pjesë-pjesë, u rënuan dhe pasaj ose u ruajtën kapanonet si magazin, ose u rrafshuan dhe u ndërtuan pallate. Pra, nga privatizimi i ndërmarrjes ndodhi një shkatrim i saj dhe interesi mbeti vetëm tek trulli i tokës për ndërtime. Ato ishin gjasë me privatizime, por ndërkohë, qëllimi i vërtet ishte që të merrej trulli për ndërtim. Kemi pas dhe një formë të penetrimit kapitalit huaj që synonte marrjen e bllokimin e ndërmarrjeve ekzistuese, nxjerrjen jashtë shaqullimit punëtorëve dhe përdorimin kryesisht të trojeve për qëllime ndërtimi, që s'kishin lidhje me funksionin primar të ndërmarrjeve që i zotëronin këto troje. Ata që privatizuan vërtet nuk fituan nga vendosja në punë e fabrikave apo punishteve, por ata janë nxorën fitimin diku tjetër. Punëtori nuk mori djersë vetë. Unë, si profesor, nuk mora djersën time, ndërsa ata që i blen kam fituar aq shumë sa ju nuk mund ta imagjinoni dot, sepse këto ndërmarrje ishin vërtet ndërmarrje me një teknologji të prapambetur. Por problemi nuk ishte ndërmarrja, problemi ishte toka. Dhe përgjithsisht këto ndërmarrje janë në brenda qyteteve ose në periferi të qyteteve. Dhe shumica e tyre në pak raste janë për biznese të një lloji tjetër, dhe në shumicën e rasteve janë përdorur për pallate. Po marrë fjala vjen një fabrikë, ku e diun që bën të këpucë, apo që bën të çadra. Po e ze. Nuk është marrë për të bërë më këpucë. Janë marrë disa për joint venture këtu me italianët në për Tiranë. Ose një fabrikë ku e diun që bën të mobilje. Është marrë për të marrë trullin. Shumë nga komplekset e pallateve që shohim në rrethinat e qyteteve janë ndërtuar pikërisht mbi trullin e ish ndërmarrjeve shtetërore. Edhe sot, ka gjurmë të tyre nëse shikon qytetin nga lart. Po marrë fjalëve oficinat që kishe Tirana për qark. Që nga jo autobusave, me kamionave, veturave që janë këtu nga rruga e Kavajës. Uzina e Enver, ato të gjithë. Që kjo uzina Dinamo, AMN-ja, të gjitha këto, një pjesë o borë të uzinës traktorëve, kombinati, që është atje, janë bërë godina, janë bërë banesa, janë bërë qendra të tjera, banimin për gjithësi. Diku është bërë dhe një kapanon tregtar, magazina, drejtë. Industri, prodhim s'ka. Privatizimi masiv krijoi shoqëri me një numër të madh aksionerësh. Kjo situatë krijoi shumë probleme për shumë shoqëri të privatizuara, sepse aksionerët kishin mangësi në njohjen e të drejtave dhe detyrimeve. Një njeri që ka 10 milion, nuk është kapitalist, po nuk mund të blejë. Asnjë ndërmarrje që duhet pugjet me 100 të tjerë që kanë nga 10 milion për të bërë, po e diun ato 10 milion dollar që duheshin ndoshta për të blerë një fabrikë. Duheshin pugjeshin parat, po vetëm pugjeshin parat. Po me i farë mënyrë të pugjesh bashkë dhe menaxhimi, administrimi, gjë që shqiptari s'e ka bërë ndonjëherë. Se s'ka tradit organizimi ekonomie private. Çdo gjë vinte nga shteti, po të shteti se kishte këtë punë, ato dështuan të gjitha.
aksionerët e ri nuk gjenin gjuhën e përbashkët dhe një pjesë e tyre falimentuan jo nga kushtet e tregut, se sa për shkak të pamundësisë për të menaxhuar në mënyrë bashkëkohore, për të nda funksionet për pronarit me menaxherët dhe njëkohësisht për të pas lirshmërinë e duhur që ka menaxhimi në ndërmarrje kapitaliste. Përvoja në vendet e tjera në rajon tregon që bonot e privatizimit janë përdorur gjërësisht në procesin e privatizimit masiv. Në këto vende, një nga arsyet pse atje ka patur sukses ka qenë funksionimi i bursës. Në vitin 96, periudhë kur Bursa e Tiranës funksiononte si një departament i Bankës së Shqipërisë, në sesionet e para të tregtimit të saj u shënuan edhe ofertat për bonot e privatizimit. Por, nga ana tjetër, nuk u realizua asnjë transakcion shitblerjeje, pasi nuk pati kërkesa për këtë lloj letre me vlerë. Nëse do të kishte bursë, vlera e bonove nuk do të përcaktohej nga tregu i zi. Elvin Meka ka qenë atko drejtori i kësaj burse. Për fat të keq, Bursa e Tiranës nuk u lidh asnjëherë me procesin e privatizimit, as me procesin e privatizimit masiv dhe as më pak me procesin e privatizimit strategjik. Pavarësisht kërkesave të herpashershme që ne si staf i asaj kohe në Bursën e Tiranës në mënyrë profesionale bëm herpashere drejtuar qeverisë, Ministrisë Ekonomisë, donatorëve të ndryshëm. Aktualisht, bonot e privatizimit vazhdojnë të jenë letra me vlerë ligjërisht të tregtueshme në tregun sekondar të Bursës së Tiranës, por që praktikisht vazhdon të mungoj kërkesa për këto letra me vlerë. Në vitet e para të demokracisë, përveç bonove të privatizimit, u shpërndan edhe lek privatizimi për ish të përndjekurit politik. Qëllimi i tyre ishte që një pjesë e pronës shtetërore të kalonte tek ata që regjimi komunistik ishte burgosur, torturuar dhe përndjekur. Në këtë mënyrë, ata do të merrin një lloj shpërblimi duke marrë prona shtetërore falas. Prandaj, secilit sipas viteve të burgut që kishte bërë, mori lek privatizimi. Për të kuptuar zhgënjimin e madh që patën edhe ish të përndjekurit në këtë histori, ne do t'i referohemi një rasti konkret. Jemi në qytetin e Beratit. Do të takojmë dy ish të përndjekur që do të na tregojnë historinë e lekëve të privatizimit që ata morën në vitet 90. Në vitet 96, në qytetin tonë, u hapën disa lajmërime ku konfirmohej që të gjithë njerëzit që kishin ose posedonin letra me vlerë dhe bona privatizimi, drejtoheshin dhe shoqata për të kthyer ato në vlerë flekun në përqind e 100% ose në aksioner të një kompanie privatizimi. Këto lajmërime i kishte bërë një shoqëri private e themeluar nga shoqata e ish të përndjekurve në Vlorë. Ajo quhej shoqëria Shpresa. Qëllimi i saj ishte që të privatizonte dy anije të mëdha transoqeanike, anija Tirana dhe Arbëria. Feridun Dokua vjen me shoqërinë Shpresat Vlora dhe na prezantojnë një shoqëri Shpresa Vlora është përsekutuar me në krye të komisionit të shoqërisë Shpresa i burgosur politik Filip Daulla. Rolin kyç në këtë histori e ka një qytetar nga Berati, Feriduan Doko. Ai u prezantua si përfaqësuesi i shoqërisë Shpresa në Vlorë. Ai mblidhte lekët e privatizimit dhe i lëshonte një vërtetim ish të përndjekurve. Dera i shumë prej 50 milionësh bono privatizimi, duke na premtuar që në 6 muajin e parë do minim 50% dhe në 6 muajin e dytë do minim komplet 100% ose do ishim aksioner të pronave që do privatizoheshin. Na tha që do t'i drejtojmë shoqatës Shpresa për privatizimin e dy anijeve, Tirana dhe Arbëria. Dhe këto anije do beshin tonat. Kishin vënë një reklam, shoqata e përndjekur politik, grumullon, të gjithë ata letra me vlerë të përsekuturët politik. Kjo shoqëri arriti t'i privatizonte anijet, por shumë shpejt solli zhgënjim tek ata që kishin derdhur letrat me vlerë. Mbi 300 veta, më thonë dhe është një shumë që mund të jetë 1 miliard e 320 milion. Letra dhe bona privatizimi. Me vinë në Tirana njerës, që ishim të në burg, i kishim shumë bashkëvujtës
na 30 miliona, 40 milion, me emër për dosha jap. A Gim Tikaj, a Granate, që o morën se u hape ki, shoqata e të prendeku politik po bën, morën 2 anije do të... Sot, këta ish të përndjekur kërkojnë nga shteti të zbardhet e vërteta dhe të rikthehen letrat me vlerë që i depozituan në shoqërinë Shpresa. Por, për të njohur më mirë me historinë e këtij mashtrimi, Top Story mori në intervistë ortakun e vetëm që jeton akoma të shoqërisë Shpresa në Vlorë. Shoqata e të duruar e politikë në Vlorës, në tetor të vitit 1995 krijoi një komision, jo shoqëri Shpresa, një komision përfaqësues për letrat me vlerë, për të ndërmjetësuar pranë institucionet të shtetit, sipas konform ligjeve të shtetit, për privatizim nga pasuria e shtetit në favor të këtyre. Okej, pranova edhe unë vullnetarisht për të kontribuar për këtë problem. Pra, qëllimi fillestar nuk ka qenë për të bërë një kompani private, por një shoqëri me bord prej 5 vetash që përfaqësonte ish të përndjekurit. Kjo shoqëri do të merrte pjesë në ankant për të privatizuar anijen Arbëria dhe Tirana. Por, pronar dhe aksioner të këtyre anijeve do të ishin të gjithë ish të përndjekurit që kishin derdhur letrat me vlerë. Ne ndërtuam një akt marrëveshje si komision, një akt notarial, ku merrnin përsipër që veprimet tona do ishin unanime, çdo veprim pa 5 firma do ishte i pavlefshëm. Kryetari i komisionit të kësaj shoqërie, Filip Daullia, që sot nuk jeton më, ka bërë një mashtrim në Agjencinë e Privatizimit, duke i kaluar anijet në emrin personal të antarëve të komisionit. Pra, nuk u bën pronar Mira ish të përndjekur, por u bën pronar vetëm 5 veta që ishin në bordin e shoqërisë Shpresa. Çfarë bëri Agjencia Kombëtare e Privatizimit, që u zbula më vonë, e hoqi kërkesën tonë, nuk gjendet, çka firmën time, bilet nuk gjendet në, apo e ka edhe s'ma tregon mua ka të mshet, që ishte problemi që parat ishin të dënuar e politikës ishin tonat personale, a këpoja nxjerr autorizimin në emër të 5 persona privatisht. Xhavid Ormoni thotë se u bë pjesë e këtij mashtrimi pa dijenin e tij, sepse i kishin falsifikuar firmën. Ai prishi marrëdhëniet me shokët e tij të komisionit. Por, edhe pse përmes mashtrimit të tjerëve, ai sot ligjërisht quhet pronar i vetëm këtyre 2 anijeve. Okej, ne 5 persona privatisht e nxorri dhe mua, në qoftë se këshim para tona do i blinim këto anije. Vetëm kjo ishte drejta jonë, s'keshim drejt ne të preknim parat e tjerë. Dolli autorizimi në shtyp, maroj unë që është pronar. Atëherë unë e dija, unë mendoja, sepse kisha bërë një kërkesë, dolli emër si komision. Por pas privatizimit, anijet filluan të punonin dhe bën disa rrugë në ujërat ndërkombëtare. Por shumë shpejt, ato humbën gjurmët dhe u zhdukën. Kam shkuar në anije në Konstanca do ngarkonte për një shokomore. Në 10 në 6. Shkova në anije, bura kokë. E dija që anijen e kishe mafja. U smora rënd në Suez, isha në gati të vdisja nga zëmëra, po shpëtoja me nitroglicerin amerikane, kisha në gjep bia në gjuhë, më morën me skaf, shtrova në spitalin në Port Said të Egyptit, shpëtova unë iku anija. Pastaj atje më bërtheu mafja shiti. Është historia. Edhe sot, nuk dihet saktësisht fati këtyre 2 anijeve që kanë qenë krenaria e flotës detare të Shqipërisë. Sot, ka ngelur vetëm pritja e qindra ish të përndjekurve, se mos ndoshta, shteti do ta zgjidhë këtë çështje. Por përveç zotit Xhavid Ormoni, që kërkon t'i ndihmoj, askush nuk duket se ka interes të merret me ata. Këta zotërit, miqtë e mi dhe shokët e mi, janë prerë në besë njerëzore, shpirtërore, të besuar. Historia e bonove të privatizimit ka dhe një anë tjetër që ka të bëjë me fondet e investimit. Këto janë shoqëri private që u themeluan me qëllim që të grumbullonin letrat me vlerë. Të tilla instrumenta ishin të nevojshëm, sepse nëse do të privatizoheshin ndërmarrje të mëdha, ato kërkonin një numër aq të madh bonosh privatizimi, sa do të dilnin mbi 100 pronar që të bashkonin bonot për ta bler ato objekt. Ndërsa me fondet e investimit bëhej më e thjeshtë. Qytetarët investonin bonot e ky fond. Pastaj, ishte fondi i investimeve që merrej me privatizimin, vendi në punë dhe menaxhimin e fabrikave apo uzinave të mëdha. Qytetarët do të quheshin pastaj aksioner.
Fondet e investimeve duhet të ndiqnin fillimisht një proces të grumbullimit të bonove të privatizimit dhe pastaj kur të dinte lista e privatizimit të ndërmarrjeve të fillonin dhe të blinin në kuotat të kufizuara, ashtu si tham, në treg. Anglo-Adriatika kryen pjesën kryesore të aktivitetit, pra mbledh pjesën më të madhe të bonove të privatizimit tashmë të ofruar në transhën e parë dhe të dytë, se ndodhi dhe ishte dhe transhi i dytë gjatë vitit 96. Fondi i parë, Anglo-Adriatika, i grumbulloi biles edhe kundër ligjit. Pagjëlishmëria ishte që një fond investimesh për arsye të konkurrencës treg s'do të mbledh mbi 20% të bonave. Anglo-Adriatika, mos gaboj tani, ka mbledh diku gati 30% të vlerës treg. I gjithë procesi i privatizimit, shpërndarjes së bonove, po ashtu futja e tyre në fondet e investimit, u ndërprej në vitin 97. Dhe kemi qartë çfarë ndodhi në fillim të 97-s. Pra, Shqipëria përjetoi një kaos dhe një anarki që çoi në kufi të ekzistencës shtetin, ekonominë, shoqërinë. Përmbysi çdo lloj plani ose strategjie të hartuar deri në atë kohë. Në këtë kohë, bonot e privatizimit u vodhën nga njerëzit të cilët mësyn me armë në dyert e bankave. Në bankën e kursimeve kurueshin bonot e qytetarëve, si të shpërndarat, ashtu dhe ato që ishin investuar për privatizim, u bë një vjedhje masive. Ngelën shumë pa u shpërndar, se vala e parë u shpërndaj e gjitha, te vala e dytë sa po filloi ndodhi 97 dhe shumë banka u vodhën, u shkatruan dhe u vodhën dhe bonot. U vodhën të shpërndarat, u vodhën të mijat. U vodhën të shpërndarat dhe nuk di si u ripërdorën përsëri, sa i ki vodhi nuk i ka vjedh kot. Sot në tregun e zi, askush nuk e dit në thot nëse bonus që qarkullojnë janë ato të vjedhurat apo ato të shpërndarat. Ata që i kanë vjedhur kanë gjetur mënyrën se si t'i fusin përsëri në treg në mënyrë të rregullt. Kjo është edhe koha kur bonot në tregun e zi zbritën në vlerën 1.5%. Trazirat e atij viti pezulluan por çuan në shkatrim shumë pasuri shtetërore. Vlera e tyre për t'u privatizuar dhe shpresa për t'i kthyer në punë mbi plotësisht. Ato tani kishin vlerë vetëm si truall. Por pas vitit 97, kur socialistët erdhën në pushtet, ata vendosën që të mos i njohin më bonot për privatizime. Me pak fjalë, i dhanë një dënim kapital këtij mjeti financiar që populli mbante në duar. Bonot e privatizimit ishin paleverdi për arkën e shtetit, sepse ato, pasi përdoreshin një herë, e humbisnin vlerën. Kreu i financave të asaj kohe thotë që arka e shtetit e kishte të pamundur të përballonte situatën ekonomike dhe privatizimet duhet të bëheshin direkt me lek. Dhe në vitin 1997 në ishim në një situatë ku me kostuar e bonus thesari shkonte deri në 46%. Pra ne merrim borxh nga qytetarët 100 lek për të paguar paga dhe sigurinë shoqërore dhe rreth 46 lekë kthehemi pas menjëherë mbajtësve të bonus thesarit. Kompania e parë shtetërore që doli në privatizim pas vitit 97 ishte ajo celulare AMC. Në privatizimin e saj, pati një surprizë kur u pas se shteti kishte vendosur që bonot e privatizimit të mos i njihte më në këtë proces. Ndërmarrja e parë që ofrohet ka qenë, mos gaboj, AMC-ja, ofrohet një pjesë e madhe, privatizohet me ligj të veçantë, dhe ky është hapi i parë i dërgimit në vdekje klinike të strukturës institucionale të fondeve të investimit në bonë në privatizim. Pasi praktikisht asnjë ligj i privatizim o asnjë ndërmarrje tjetër që u privatizua strategjike Shteti shqiptar nuk pranoi që në formulën e privatizimit të jepte jetë dhe po themi fondeve të investimeve të krijuara. Zoti Malaj thotë që vendimi për të mos i njohur më bonot e thesarit në privatizim ishte me vetëdije të plot politike. Kjo nuk vuri në një situatë vështirë vetëm qytetarët, por mbi të gjitha fondet e investimit që ishin krijuar. Në rastin e letrave me vlerë, ato nuk u përfshin në një proces tjetër dhe Anglo-Adriatika në mënyrë graduale e pa që kishte shumë pak mundësi për t'i përdorur ato në procesin e privatizimit dhe për shkak të faktit që ne përzgjedhëm të privatizojmë vetëm në vlera monetare, pra dhe jo me bono thesari, sepse ishte e pamundur ta menaxhojë në mënyrë të integruar rikthimin e stabilitetit të financat publike. Ekspertët mendojnë se ishte një gabim fatal dhe një shkelje të drejtës kushtetuese që i është bërë atij fondi.
Edhe pse kishte një bazë ligjore, edhe pse ishte drejt kushtetuese, edhe pse ishte një instrument që do të urriste vlerën bonave në treg, sepse praktikisht krijonte një kanal për të adresuar kërkesën, praktikisht lënja jashtë e tij çoi në falimentim. Ishte shteti, domethënë në mungesën e vullnetit që nuk lejoi që kjo nisën të shkonte më tutje. Shteti praktikisht i nxori jashtë tregut fondet e investimeve, në një farë mënyre historia e tyre mori fund. Pra, historia ose fondet e investimeve në bonë privatizimi pra mbetën vetëm një mirazh. Shqipëria përbën rast unik, mund ta themi pa frikë dhe në botë, se në Evropë është po se po përbën rastin unik në botë që institucionet që shteti i krijon, qeveria i krijon, nuk i vën punë. Në këtë kontekst, edhe ata qytetarë që menduan se u treguan më të zgjuar, duke i futur bonot në fonde investimi, mbetën pa asgjë. Anglo Adriatica dështoi si projekt dhe nuk solli asnjë dobi në procesin e privatizimit. Por shteti shqiptar, megjithse i përjashtoi nga procesi i privatizimit, bonot nuk i anulloi. Ai e ka shtyra fatin e tyre disa herë. Ato qarkullojnë akoma në tregun e zi, si i e një dështimi të së kaluarës. E vetmja vlerë që ato kanë tani është në procesin e legalizimit të banesave. Ky që një eksperiment në një farë mënyrë i dështuar, i gabuar. Ky duhet përcjellësh një lloj mësimi, por gjithë financat publike dhe për atë që ka ndodhur më pas, që fatkeqësisht shikoj nga eksperienca e 30 vjetëve që nuk është se ka zënë mend njëri nga kjo pikpamje. E takuam një person i cili është aktiv në tregun e bonove. Puna e tij e vërtet është ajo e një mjeku alternativ, i cili ka edhe dyqanin e tij me preparate medicinale. Çuditërisht, ai del shpesh në tregun e bonove për të bler apo për të shitur. Këto shiten dhe blihen gjithmonë në tregun e zi. Pra, nëse ne do të dalim rreth përqark bankës së Shqipërisë, do të gjejmë me fjalë, do të gjejmë shumë njerëz të cilët e tregtojnë ose e kanë grumbulluar. Irfani na tregon se ka shumë vite që është prezent në treg dhe tani më shumë ka ngelur si hobi, si një lojë që krijon adrenalin, sepse të fitosh me bonot e privatizimit është e pamundur. Por, ai ka grumbulluar momentalisht një shumë të konsiderueshme në bono. Kam marrë disa, duke qenë se këto kanë qenë me vlerë shumë të ulët në treg. Imagjino, që ka qenë me vlerën 3%, 2%, 1%, 5%, 7% dhe shumë rrallë ajo mund marrë vlerën deri në 17%. Tani, sasirat e mia që kam grumbulluar në vlerën që ato kanë, mund të jenë me fjalë rreth 2 milion lek të reja. Në këto ditë, vlera e tregut është rritur disi. Irfani thotë që ka spekulant që i bëjnë këto lëvizje për të hequr bonot nga dora e vet dhe për t'u angecur të tjerëve. Kjo ka dhe ngraskat e veta, për arsye se në momentin që ngrihet dhe ka dhe spekulacion në treg, atëherë mund të mbeten letrat me vlerë që ti mund t'i marrësh me 10% ose 5%, 7% më shumë dhe ti do të mbeten mund të rrish edhe një vit në treg dhe nuk të shesësh kurrë me vlerën që i ke blerë. Ne pyesim se si lviz tregu i zi, si vendoset çmimi atje dhe cilat janë levat që i vënë në lëvizje. Në momentin kur ka për shembull për të blerë një objekt, për shembull i cili është shtetëror dhe për të kaluar me fjalë në duar të disa grosistëve të mëdhenj, atëherë me fjalë kjo edhe mund të rritet. Mund të rritet edhe me orë. Edhe pas disa orësh është merr një vlerë 3-4% më pak. Kur dikush del dhe tregon interes në treg, dikush tjetër thotë, po kërkohet, rritet pak. Ne i kërkojmë Irfanit të na japi një përkufizim të vetin, se si e mendon historinë që ka ndodhur në kaq vite me bonot e privatizimit. Mund të themi thjesht me fjalë, një pasuria kombëtare e dëshifruar për ta zhvlerësuar vlerën e saj në tregun real dhe për ta marrë atë vlerë në raste kur dikush dëshiron me fjalë të ta blej me fjalë një pasuri kombëtare me një vlerë minimale. Thjesht me fjalë unë do ta quaj si një bixhos që lozat në krye shtetin. Bonot do të qëndrojnë akoma në qarkullim, derisa shteti të vendosi të mos i njohë më. Tashmë në misionin e tyre origjinal, ato nuk kanë vlerë, sepse nuk kanë mbetur asgjë për të privatizuar. Përveç kësaj, ata që i përfituan, shumica prej tyre nuk jetojnë më, sepse ata që në vitin 95 ishin në moshën 70 apo 80 vjeç.
I vetmi që lulëzon është tregu i zi me spekullimet e veta.